Masat e sigurisë në një bazë ajrore të NATO-s në perëndim të Gjermanisë janë rritur për shkak të disa të dhënave që sinjalizonin një kërcënim potencial. Për këtë arsye, stafi i panevojshëm i kompleksit ushtarak është larguar sipas prandaluese. Baza e Gallen-Kirchen në afërsi të kufirit me Holandën përfshin edhe mjetet luftarake të sistemit të kontrollit dhe paralajmërimit ajror. Megjithatë, në një postim në rrjetin X, NATO nuk dha detaje mbi natyrën e kërcënimit, por theksoi se operacionet po vazhdojnë sipas planeve. Ndërkohë policia gjermane ka konfirmuar vendosjen e patrullave të saj në vendin e ngjarjes, natën me sejntes dhe sëpremtes, por edhe ajo nuk dha hollësi të mëtejshme. Javën e kaluar, një bazë e madhe ushtarake e gjermane në afërsitë të qytetit të Kölnit u izolua për disa orë nga frika se uqe e furnizonte mund të ishte kontaminuar, por nga një hajtim i kryer nuk u gjetën prova për një akt të tillë sabotimi. Sa i takon rastit të fundit, ka pasur raportime edhe për një person që po mbikëqyrte në mënyrë të dyshimt bazën Gallen-Kirchen, i cili u arrestua përkohësisht dhe u mor në pyetje. Hetimet mbi të gjitha rastet vazhdojnë me prokurorë gjerman që janë fokusuar në pistat e sabotazhit dhe spionazhit, edhe pse nuk tregojnë se kush mund të fshihet pas këtyre akteve. Gjithashtu mediat gjermane raportuan se disa dronë ishin spikatur mbi një kompleks lëndësh kimike në bregun veri lindor të vendit.